ma shumë e kushtu rëndësi zhvillimit, nashta kështu me karrierës profesionale. Karrierës po, se sa vetëm ndukje. Punoni sa të moni gjallnoni edhe moni venin e ju. Edhe mos në ofendojnë në shumë e fjallë. Dhe po një mes, jo po një pytje, mas pori, që sheni të kalu për pushime këto? Fenomenal, nuk bëhët ma mirë heqë, si në Kosovën non. Qka kodi qka Kosova që ju atje tonë ku nuk e keni edhe kur të vini këto për malloni për shambull? Normal, familjen, gjallëria që është këto, plët qyteti, gjithë shka këto është ndryshe me atjehen. Qështu ka ndukë për shambull të qmimit si vjetë në raport me vitet e kaluna, sepse tonë kuën ka posë kritika që kanë qenë ma shtrajt qmimit këtu sëso në venet ku jene atjen për rëndje? Pak ma shtrajt se herën e kalume, kur jam konë mëjër, por nuk kanë shumë dalim të maj, besa nuk e dalim të madhë. Ju që ka jeni me zvete, bobe bia? Jo, doje kam. A, doja? Mesa, për nëryshe që i kam utrës. Okej, që shetë u ka lukë të ngësu? Shumë mirë, si gjithmonë. Që sot kini orë? Që ofër një avdet. Qëka është të pëllqy këtu diqka në Kosovë, që adin të kalon kështu të amën të ka pëllqysh te për shumë? Nuk mi me cek diqka që nuk më pëllqen. Diqka që të pëllqen? Gjithë shka atmosfera, që shta dhe doja familjen me vizitu, krejta është... Pro ju një prej ferizojt, të? Po, a mo jetojmë jashtë. A keni mujt me arrit me vizitu dhe venet tjera përveç ferizojt në kitë Kosovë jeni këtu? Po, do vene po, amo në Ferizaj besoj që bëhet mas mire. Partner nuk i? Po, e ki? Po, jo me marrë me. Okej, se me nduva me të pyjtë cili është partneri jëtë ideal? Jo, e kom gjithë. E ke gjithë? Po. Okej, a kodi qka që i kero pishman? Jo, heqë. Asne herë. Okej, qka e kështë thonë krejt aty në vojzave të reja kosovore? Për shumë, qështë e vlerësën ti një vojzë të sëshme kosovore, që ka me ndonë që duhet me posë, që nuk duhet me posë, ose qështë e vlerësën për shumë, duke në vojzë anë kosovore në raport me ato të përëndimit, ose me ty në këtë rast, veshjen, zhveshjen, makijajin, gjitha këtu? Ma shumë e i kushtu rëndësi zhvillimit, nashta kështu me... Karrierës profesionale? Karrierës po. Se sa vetëm ndukje. Se, po thot që nuk jënë të tamon... Jo, nuk thash, amo janë edhe shumë që fokusohen... Me i përkushtu alo ma shumë. Po, nashta fokusohen pak ma shumë ka dukja, amo edhe shkollimi, sidomos për një femën, është shumë e rëndësi. Një mesaj tjetër diçka për krejt rritë Kosovarë që e kështë posë? Punoni sa të moni gjallnoni, edhe moni venin e ju. Ti një mesaj për krejt rritë Kosovarë. Edhe një pytje parë se me jo mesajin të në kuën keni kritika sohër që vini këtu në Kosovë, që me një farë mënyre e boni lukë sohër të vini këtu në Kosovë, lavdroj pak ma shumë sëso që duhet, i boni do gjeste që këty në tunëve këtu nuk jo konvenojnë në raport me juve, qka ju thukrejt aty në kritikusve? Edhe me ndonë që janë te për ta që të kritika? Me ndonë se janë pak te për ta edhe mës në ofendojnë edhe shumë e fjallë, na bashkëdhetarët ja opni një farë gjallërie begit më dhe Kosovës këto kur të vim një farë hjeshije. Dhe s'po di tjetër që a them. Edhe një mesaj për krejtëri Kosovar. Si shta dhe mesa, punën një satë muni ojërini, mës ankohi, mës lakmoni me dollë jashtë se pasha azotin me Kosovë nuk ko. Unë e seriosisht jam duke mendu që t'al shoj atje njëre për gjithmonë dhe t'kthejna në vendin ku kam lindë. Edhe një pykje për mbesin, a ishe këthy në Kosovë, nëse ta këshëm gjithë një punë me një rrugë që e merë atje, edhe mu këthy këto, me jeto. Po, besoj që po. Për shamën një rrugë 800 euro. Me 800 euro këtu rënon besoj mirë, ose mjaftë mirë për me bo një jetë, edhe po, muj me para menu vetën që me u këthy najherë. Njerë për njerë ju? Njerë për njerë nashta edhe ju, po besoj që në të ardhmen... Dikur kur vjen me një moshë caktume, besoj që është e mund.